Unë me thëmë drejtën, nuk jam shumë i prirur ta fokusoj ta kategorizoj si Aureliane, sepse unë mendoj që problemi më i madh që ka Shqipëria është problemi i përqendrimit, i kapjes së çdo lloj pushteti, se të gjitha këto që ne po denoncojmë janë antikushtetuese. Dhe për mendimin tim, gjithë mënyra si funksionon shteti shqiptar nuk ka asnjë lidhje me kushtetuesin shqiptare. Unë nuk do merresha shumë thjesht me pjesën e propagandës të qendrëzuar që kontrollon gjithçka dhe që përpiqet mos shpëtojë asgjë. Unë nuk e kam problemin te kjo. Problemi im i madh është kapja kompetencave. Dhe kemi parasysh, ne kemi ministra, na? Kemi drejtues agjencisht pavarura. Dhe me këtë lloj iniciative thjesht ligjërohet fakti që çdo lloj informacioni që lëviz nga zyrat e shtetit duhet kaloj nga maja. Ky është thelbi i gjës. Ku na çon kjo? Për një publik që nuk e merr seriozisht këtë si shqetësim, le të themi, ose e ignoron ekzistencën e një problematike të tillë. Ky centralizim. Edhe pse shqiptarët do ta dinin se ç'i është sjell centralizimi. Unë mendoj se ka shumë të këqija, ka pafund të këqija, po e keqja kryesore është që ne nuk kemi kujt i kërkojmë llogari. Ne të gjithë funksionarët e shtetit janë kot, totalisht kot, është vetëm një individ që kontrollon gjithçka. Dhe mesazhi është ky. Dhe problemi është se ku do ta kërkosh ti drejtën, kur çdo individ do të çojë atje. Imagjinoni çfarë lloj mekanizmi është ku spostohet çdo kompetencë, çdo detyrë që ka, çdo drejtë shkon tek maja, tek zyra e kryeministrit dhe atje përpunohet nga një aparat i mirëfillt çdo informacioni që duhet dali. Dhe për mua nëse do kishte një minimum ndërgjegjeje, një minimum digniteti, një nga ato ministra që ka zgjedhur, se me që i kishim edhe gra dhe tham që tani që i kemi gra do të shpëtojmë. Nëse do kishte një nga ata dinjitet ndjes, nuk po sulmoi faktin që kemi gra ministra. Sigur. Po le të marrin kot, çfarë do bëjmë? Ideja është që sikur një nga këta të ngrejë zërin dhe thotë, ore, që pëmë bënë, a kupton? Që pëmë bënë se unë jam që një lirë, a kupton, kam i detyrë publike, e ka marrë me dëshirë dhe më regulohet brenda disa ligjeve dhe brenda kushtetuesit Shqipërisë. Si më merë ti mua, po më more mua zërin ti, po më more informacioni. Ata janë totalisht dorëlecën, kukullat, kjo është gjithë thelbi i gjës, është ajo që prodhon institucioni ku unë punoj. Dhe ajo të regon dhe vullnetin politik të ati individi dhe të gjithë administratës hierarkisë të një institucioni. Qoftë ministri, qoftë një drejtori rëndësishme, apo qoftë një agjenci e pavarur, që me qëra fjallë agjencit e pavarur janë të kryuar të tila për të ikur administratë qëndrore. Dhe nuk është e vetëmja kjo, Ervin, kam përshtypjen. Birut të vogël, çdo deriç të vogël informacioni. Pyetja është, Ervin, si profesor gazetarie tani. Jo, e di, aty do vija tek pjesa pjesa e gazetarëve. Domethënë pjesa e gazetarëve është e tillë. Po ti shohësh gazetar që një përleshje titanike tërkohën me kryeministrin i cili thotë që ju gjithë muslimoni mua, mezi mbajuni shkreti mbi shpatulla, sa viktimë jam unë, thotë ai, edhe sa njëri i përvuajtur jam unë që mbaj gjithë të sulme mbi shpatulla, në fakt është e gjitha një devijim i madh, sepse ti nuk mund shkosh të kërkosh te kryeministri informacion që kryeministri as e ka, as duhet ta ketë, as e ka detyrë ta ketë. S'ka asit drejt që ta marri dhe thot që e ka mund. Kjo është ta marrë shpeng shtetit. E disponoj unë ekskluzivisht është qështet. Tani vim të kështet e gazetarisë. Dhe kjo kryon devijim të rënd, po të gazetarie pra jam. Jo, e kam në një aspekt tjetë të lutëm nëse më lejon. Prandaj e kam pikrisht si profesor. Qështja është, edhe ata që e kanë mbaruar pak më herët shkollën ose janë në karriere sipër, edhe ata që aktualisht janë në fakultet, po gjendën para një terreni dhe një situate krejt të re, duket sikur ka ndryshuar edhe situata klimaterike. Çfarë i mësojmë këtyre gazetarëve të rinj, si ta shmangim, si të përballen me këtë situatë dhe mbi të gjitha si të bëjnë detyrën e tyre të informimit publikut në kushtet e Ministrisë së Re të Propagandës Goebbelsiane, Orwelliane ose italianët thonin dona fugata, me që kemi dhe fugën aty. Eksakt,
ajo që un për veten time, domethën nuk e sugjeroj, po e shoh detyrueshme, është që të gjithë njerëzit, organizata, gazetari sigurisht ka një status ekskluziv, domethën ka për mua status si shumë të privilegjuar nga mbështetja publikut për detyrën jashtëzakonisht rëndësishme që kryen. Mendoj se të gjithë bashkë organizatat duhet të organizohen dhe të hapin një çështje për këtë gjë, sepse këtu është shumë kollaj e provueshme në gjykatë kushtetuese se si e cënon, kjo lirinë e informimit, drejtë në informimit dhe edhe cilësinë e informimit. Sepse unë si gazetar, e para punë nuk kam se të kem 10 halka, e dyta punës nuk kam se të më dali dikush që se ka kompetencë dhe të më flasi, të më japë informacionin, të më kontrolloj informacionin. Unë nuk e dua informacionin të formatuar si që duan ata, unë dua atë informacion që kërkoj unë në bas të kësaj. Madje institucioni ka detyrë që gazetari, për shembull, nëse bën një kërkesë për informacion dhe nuk e ka të sakt, atëherë duhet që institucioni vetë ta orientojë dhe të ketë një vullnet të mirë ta orientojë që të shkojnë atë informacion i cili kërkon. Jo institucioni gjeshimin atje edhe thotë që hop e ke formuluar pa kërkesën gabim edhe të flakë andej. Këtu ka bërë një përpjekje shumë të mirë që nda Respublika, besoj se ju e dini, me të paktën me dy nga aktivistët që e kanë ndjekur këtë çështje, flas për zonjën Doria Matlia edhe zonjën Irena Dule, edhe të tjera, atje është një ekip, që çka kanë bërë ata? Ata thonë për shkakun që kërkesat për informacion, meqense ne i kemi formalizuar, kanë bërë një portal dhe thotë kalojeni nga këtu dhe ata kanë mundësi t'i ndjekin. Dhe kjo është shumë me vlerë si pas meje, sepse edhe gazetarët duhet të organizohen në mënyrë të tillë që të shmangin të gjithë hilerave që vinë nga qeveria, që për shembull të jep një informacion që s'është ai që kërkon, ta jep një mënyrë që ta jep shumë vonë, i turbulluar, ta jep shumë vonë, ku ta di, aq është ajo sa të ftohet, sa t'iki dëshira ty, sa të normalisht ky është. Dhe më qenë kohësh me një lajm tjetër të fundit. Çka? Sa të ngarkosh me një lajm tjetër të fundit tëm. Eksakt, është zhvendosja e agendës. Dhe me qëra fjala, unë përfitoj nga kjo apësirë për denoncuar të pak nga eksperienca ime me Teatrin Kombëtar, atë komisionerin për mbrojtjen e drejtësisë së informimit, që s'ka qenë absolutisht as pak bashkëpunues, e denoncoj këtu publikisht, që i kanë kërkuar dhe takim dhe email, i kanë dërguar dhe email për çështën e Teatrit Kombëtar, dhe më ka dhënë një përgjigje, domethënë nga ato që t'jep kjo agjencia që po krijohet tani, domethënë. Nga ato përgjigje që duhet kërkosh takim, të hysh kësaj, të hysh asaj, ku ta diu, komisioneri për drejtësinë e informimit, që është atje për të bërë drejtësinë e informimit. Po unë për veten time kam një eksperiencë realisht shumë zhgënjyse dhe do e quaja totalisht pamerituar dhe e mendoj që eksperienca ime edhe kam dëgjuar të mersi shumë njerëz tjerë që ankohen, mendoj që puna e atij komisioni duhet të monitoruar dhe duhet parë sepse nuk e kryen atë detyrë për cilën është caktuar. Unë flas nga eksperienca ime ku për Teatrin Kombëtar nuk është bërë asgjë, ndërkohë që është ndejt 5 muaj pas një informacion dhe ku u mor vesh që do do të thonë ligji special fusha nuk do njëjë më dhe do fillojë një procedurë e re. Do të thonë ne 5 muaj s'kemi marrë asnjë informacion, megjithëse gazetarë kanë dërguar 4 kërkesa për informacion, kemi dërguar ne si shoqëri civile etj etj. Ja këto janë, se duhet me folë me shumë, se duket sikur flasim për gjëra që janë të qellit, po këto janë. Në fakt Erlin, në dijenin tënde, një institucion i tillë ekziston edhe diku gjek në rajon Europë apo në një vend tjetër, apo është një invencion hibrid, le të themi, i qeverisë Rama 3? Ka në një të ngjashëm? Aktualisht është pluroz, përveç shplurozës historike. Është marrë një model i ngjashëm, apo është thjesht një... Apo ka dhe një deklarat zyrtare që është një iniciative e marrë në shumbujt më të mirë të Gjermanisë dhe Italisë si pas deklaratës zyrtare. Diçka të tjile, digjuan, po nuk ka një informacion më të sakt. Të shumbullin, vetim. Nuk besoj se ekziston një shembull i tillë, se po të ekziston në merte flak gjysmë e Europës, që ose të ekziston të një shembull i tillë. Të përthëm, duke që kështu si një gjë e formë, më stua, më stua, më stua, më stua, Ervin, vetëm fakti që ka qenë institucioni i parë, ose të paktën ndër institucionet e para të propozuar, ose të vendosur nga kryeministri, me njëherë pas ardhjes, dhe më thënë, pas miratimit nga parlamentit të qeverisë Rama 3. Pra është gjëja e parë që a i po e bënë.
të thotë gjë kjo fakt? Gjë që më tmerron mua nuk është as korrupsioni, as mohimi i drejtësisë informimit, as kuda dio. A di që më tmerron mua ligjërimi këtyre. Ajo është më e tmeshme. Ti ligjërosh. Dhe këtu po kemi ka ardh faza e ligjërimit. Dhe domethënë problemi madh është nëse ligjërohet dhe ti nesër shkon gjykatë, ai thotë nuk kam ligj, më vjen shumë keq, domethënë kam marrë një VKM, ku ta diun, e kam normatizuar etj etj, çem kërkon, a kupton? Dhe mendoj që ne duhet shkojmë ta çojmë gjykatë kushtetuese këtë VKM, e cila ka impakt jashtëzakonisht të madh tek informimi dhe qeveria duhet sulmuar me topa kur vjen puna tek demokracia, ke transparenca, tek kjo. Nuk duhet kursyer fare të gjithë.